Përshëndetje Shpet. Në një botë që përpiqet vazhdimisht të kthehet në një tjetër, thjesht vetvetja është suksesi më i madh. Me këtë shprehje të këtij burri të madh, unë du të uroj me gjithë shpirt ju, stafin tuaj, edhe zjarr TV, suksese, edhe qofsh gjithmonë vetvetja ku njerëzit gjithmonë gjejnë një dritare të vogël të të vërtetës nëpërmjet sarkazmës dhe ironisë tënde. Të du fort, rrugët tona u ndanë në 92-shin, mos më haro këtë fjalë, unë mas bishtit peshkut, ti mas profesionit e mas ondrave, mas dëshirave tuja. Ismet, do vi dita shumë shpejt që do bashkohen prap ondrat, sepse gjithmonë a i lartë ka thonë, kur mos e haro pazarin e parë, kështu që unë nuk ka halë dërmonë, pa u rikëthy prapë, kështu që bëu gati, d'akord, sepse asa ironisë e sarkazmës tënde, unë do t'i fusë energjinë time, të du fort, mare mirë, vëlla.